Latri magjik i njeriut ujk. Nuk duhet ta thyesh asnjë herë të pa jogurt. Kush ishte ajo grua? Sa ëndër e çuditshme. Nihuni me Lukasin, njeriu që shëndërrohet në ujk kur është i zemëruar. Po, i njëjti Lukas që u mallkua nga shtriga dhe mbeti i mallkuar për shekuj. Nuk kishte kaluar asnjë ditë kur Lukas i kujtoi se si ishte jeta e tij e vjetër. Dashuria e jetës së tij, tradhtia, zemërimi, tragjedia. Edhe pse e gjithë kjo ndodhi shekuj më parë, për Lukasin u duk sikur ndodhi dje. Edhe pse i mbante mend të gjitha, Lukas kishte bërë paqe me veten. Meqense ishte një ujk, ai nuk u plak asnjë ditë. Ai udhëtoi nëpër botë dhe më në fund të gjeti një qytet ku të vendosej. Knuckles. Kemi, Lukas? E, ti kemi, Jimmy. Si po ja kalon soti? Largo nga unë bishe keqe! Ndim! Ndim! Jimmy u shqetësua dhe e pushtoi paniku kur pa ujkun që po i afrohej plakës. Ai vrapoi jashtë shtëpisë. Ndim! Ndim! Ujku i madh do të sulmoj plakën! Ndim! Dhe sa për Lukasin... Lukas i mori një krëhër që ishte në tryezën aty pranë dhe e hodhi mbi ujkun. Eja pra, zgjidhi këmbë për masat e tua. Dhe ujku natyrshëm filloi të ndiqte Lukasin. Oh, jo! Vrapo, Lukas! Me gjithë qejf! Lukas i vrapoi. Ai vrapoi thellë në pyll, me qëllimin që ujku të ishte larg qytetit dhe brenda pyllit. E ti çfarë shok? Ti po më zemron. Dhe duke thënë kështu, Lukasit ju shqyen rrobat dhe u shëndërrua në një ujk më të gjatë dhe më të madh sa ai që qëndronte për balti. Ujku u tremtit kur pa Lukasin. Thjesht qëndroi aty i shtangur. Por nuk kishte frikë që po shihte një bish tjetër. Lukas vuri re se ujku kishte lot në sy. Për arsye të panjohura, Lukas donte t'i afrohej ujkut. Ai u hutua dhe u shëndërrua përsëri në formën e tij njerëzore. I anguli syt ujkut që vrapoi në pyll. Çfarë ujku i çuditshëm? Mos ishte i uritur? Kam takuar kaq shumë ujqër dhe askush nuk më ka parë në këtë mënyrë. Wow. Kam kaq shumë pyetje. Por së pari duhet të kthehem në qytet dhe t'i informoj të gjithë se jam mirë. Oh, prisni pak. Më përpara duhet të shkoj në shtëpi që të vesh disa rroba. Problemet e ujkut. Lukas, duke pasur parasysh situatën e ti, duhet të ishte gati për çdo gjë. Prandaj ai kishte një derë sekrete në shtëpinë e ti, që e përdorte në kushte të vështira si këto. Kaluan disa ditë dhe ujku i madh u harrua. Lukas po kalonte kohë me miqtë e tij të pyllit. Hej, bukuroshe! Duke qenë ai që ishte, të gjitha krijesat e pyllit ishin miqtë të Lukasit. Kafshët dhe zogjtë e mirë pritën dhe i solën fruta, por atë ditë, diçka ndodhi. Hej, çfarë ka ndodhur? Mos është dikush pas asaj shkurrës aty? E njëjta mbresë, më bëj qefi që u ktheve. Kemi një çështje për të zgjidhur. Sytë e Lukasit të ndryshuan dhe ai ishte gati të shëndërrohej në ujk, por... Çfarë? Ujku vrapoi pas shkurreve dhe pas pak ishte gruaja më e bukur që Lukas kishte parë ndonjëherë. Mua më quajnë Simona dhe kam nevojë për ndihmë. Gjithçka ndodhi kaq shpejt sa që nuk e kuptova. Jo! Nuk duhet ta fyeni asnjëherë të panjohur. Ai më shëndëroi në një ujk. Për vite jetova në pyll dhe më në fund dikush më udhëzoi tek një centaur i vjetër, të cili i erdhi keq dhe më ofroi ndihmë. Unë jam plagur tani dhe fuqitë mia nuk do t'je në gjendje të ushërojnë plotësisht nga mallkimi juaj. Por mund të sigurohem që njeriu brenda jush të mos vdes asnjëherë. Ju nuk do t'jeni në gjendje t'i kontrolloni transformimet tuaja, por do t'jeni njeri të paktën për pak kohë, her pas here.
Por ka një zgjidhje të përhershme për këtë. Ilaçi i vjetër shëruës është në një qytet shumë larg prej këtij. Ilaçi i vjetër shëruës thuhet se mbaj i sigurt në atë qytet. Mund të shëroj çdo plagë dhe të kthej çdo mallkim. Shko dhe gjej atë. As që isha i sigurt nëse ky ishte qyteti, por më pas e pash dhe e kuptova se ndoshta jam në vendin e duhur. Isha aq konfuze. Dua të them se gjithçka që centauri mundi të më thoshte është se ka një qytet shumë larg shpellës së tij. Duhet të ketë kaq shumë qytete të tilla. Ashtu është. Centaurët kanë mënyrën e tyre për të ngatruar njerëzit. Por mos u shqetëso. Do të ndihmoj unë që ta gjesh ilaçin dhe ta heqësh atë mallkim. A nuk dëshiron edhe ti të shërohesh? E po nuk e di. Unë jetoj kështu prej shekuish, Simona. Të gjithë ata që njihe janë zhdukur. Nuk ka asnjë arsye që unë të dua të qëndroj njerëj. Dhe përveç kësaj, unë nuk e zgjedh dot kur dua të transformohem, sepse kam bërë paqe me veten dhe jam miqësuar me ujkun brenda meje. Tani Lukas dhe ujku janë si superheroj që luftojnë krimin. Simon nuk e kishte kuptuar, por ajo ishte hera e parë që po qeshte pas kaq vitesh. Me kalimin e kohës, Lukas dhe Simon krijuan një lloj tjetër miqësie. Ata do të ishin ujqër dhe do të vraponin në përpyll duke ndjerë ajri në gëzofin e tyre. Lukas e prezentoi Simon me njerëzit e qytetit. Dhe të gjithë e donin atë, por Lukas ishte gjithmonë i kujdesshëm. Mirë pra, pafshim! Shpëtuam për pak. Simona po binte në dashuri me Lukasin. Por së shpejti, dashuria e saj do të vihe në provë. Mirë mbrëma, zoq të dashuruar. Prit, ti na ke rëmbyer? Ja, njerëzit e mi e bën. Shikoni, ju të dy së bashku duhet peshoni rreth 130 kg. Do më thënë edhe si kur t'isha i ri. Kjo është vërtet shumë. Po, ti e një krijesë e shkëlqyer, zoti Lukas. Shëndrohesh në ujk nga zemrimi yt. Sa vjet je në të vërtet? 300? 400 vjet, ndoshta? Çfarë? Ti, po, kërkon ilaçi. Ne po përpiqemi të kërkojmë të njëjtën gjë, Jenny. O, po, unë jam vërtet një Jenny. Dhe ju nuk jeni. Nuk u çuditë për këtë. Çfarë rastësie që ju do ta gjeni atë? Dhe çfarë rastësie që një ilaç magjik përflitet të jetë në të njëjtin qytet me një ujë 400 vjeçar i mallkuar nga një shtrik? Çfarë do të thuash? Unë të solla këtu. Lukasi është ilaç i zemër. Është qaku i ti që mund të jap pavdekësi. Pavdekësia? Por ju that? Unë gënjeva në lidhje me fuqit shëruese. Centauri i tha Simonës se ai e kishte gënyer për ilaçin, sepse donte që ajo të shkonte tek Lukasi në mënyrë që ai ta ndiqte dhe ta gjente Lukasin. Nga ishte kaq i sigurt se do ta gjeja? Sepse ti je një ujk. Nuk ka shumë ujqër dhe kudo që janë ata, e gjenë gjithmonë njëri tjetrin. Lukasi këtu duhet ta ketë ditur patjetër që ti do të vish. Një ëndër apo diçka tjetër? Lukas po zemërohej gjithnjë e më shumë. Venat e tij rrodhën dhe duart i ndryshuan. Ai po shfrynte gjithë tërbimin e tij. Ndërsa Lukas u shndërrua në ujk, përpara se të sulmonte, centauri e kapi me një kafas. Mendove se nuk isha gati? Jo! Duke parë dashurinë e saj në rrezik, diçka ndryshoi tek Simona. Ajo nuk u friksua më dhe mundi ta kontrollonte transformimin e saj. Kapeni atë. Ndërsa banditët u përpoqën të kapnin Simonën, centauri po priste që ajo të kthehej sërish në njeri. Por kjo nuk po ndodh. Për sa kohë që Lukas ishte në rrezik, ujku brenda Simonës do ta mbronte me çdo kusht. Simona bëri një luftë të gëzimshme dhe pas një betaje të ashpër. Jo! Dhe centauri i vjetër ishte zhdukur. Të gjithë banditët u zhdukën, duke hedhur çelësin e kafazit të Lukasit. Simon mori çelësin. Dhe liroi Lukasin. Tani je i sigurt. Simona u lëndua rënd. Ajo ra pa ndjenja mbi krahët e Lukasit.
Jo, Simona, dashurin time e kam humbur njerë, nuk do t'a humb më sërish. Lukas kishtë mbledhur shumë një hurim bibarishtet gjatë shekujve. A i mori shpejt disa gjethe bimësh aty pranë dhe e shëroj Simonën. Lukas priste, me dëshpërim që dashuria e tij t'i hapte sytë. Lukas? Simona! Lukas i e përqafoi Simonën me shumë dashuri. Un jam i dashuruar me ty, Simona, dhe të premtoj që do të gjej një mënyrë për ta kthyer mallkimin tënd. Nuk do të duhet të jetosh më në këtë mënyrë. Jo, Lukas. Mos e thuaj këtë. Nëse un qëndroj njëri, atëherë do të plakem. Dhe ti jo, atëherë do të humbas. Tani që të gjeta, Lukas, nuk dua më asgjë më shumë në këtë botë. Nëse më desh që të shëndërohesha në ujk për të gjetur dashurinë e jetës time, atëherë nuk ka qenë kurrë një mallkim. Ishte gjithmonë një bekim. Lukas i mbeti pa fjalë. Dashuria ime për ty është e përjetshme, Lukas. Pa thënë asnjë fjalë, Lukas i qau në heshtje në përqafimin e Simonës, sepse më në fund, pas shumë shekujsh bredhjeje i vetëm, Lukas i më në fund kishte gjetur shtëpinë e tij. Historia e Lukasit dhe Simonës u kthye në një legjendë. Simona mësoi të kontrollonte transformimet e saj. Njerëzit pohonin se ata shpesh dallonin një çift njerëzor që dilnin me një herë si uqër, por si çdo pretendim legjendar, këto histori nuk u vërtetuan kurrë. Sa i përket çiftit, diku në pyllin e dendur, të errët dhe të frikshëm, dashuria e tyre vazhdon të shkëlqejë. Dhe ata, krah për krah, jetojnë të lumtur edhe sot.